Një deklarat e modeles dhe influencerës Elle Ferguson ka hapur një debat të madh në rrjetet sociale. Ajo tha se një kuti bizhuterish Louis Vuitton me vlerë $23.000 është më e mirë se të kesh 3 fëmijë. Deklarata ka shkaktuar reagime të forta mes atyre që në fakt të shohin si zgjidhje personale dhe të tjerëve që konsiderojnë simbol të materializimit ekstrem. Apo ndryshojnë prioritetet dhe vlerat në shoqërinë moderne apo rrjetet sociale po shtyjnë gjithçka drejt provokimit për vëmendje në fakt. Krye këtë e flasim gjerë gjatë me një panel ftuarish. E nisë në fakt me Ardita Lalën që kënaqësi ta kem këtu. Faleminderit shumë. Mirë se vjen Ardita. Faleminderit kënaqësi gjithëherë. Faleminderit shumë Jeton Alimi, mirë se vjen. Faleminderit kënaqësi zoja jon. Dhe psikologja atë vetë Syla, mirë se vjen atë vetë. Kënaqësi. Si arrin njeriu ta natyrisht e respektojmë zgjedhjen e secilit që dhe madje për mua është shumë e guximshme kur dikush thotë nuk dua të kem fëmijë, sepse e di vetën dhe i di prioritetet e tij. Dhe as nuk duhet gjykuar në asnjë mënyrë, por a ka vlerë monetare fëmiu? Patjetër që kjo dallon nga mënyra nuk dua fëmijë për arsye të shumta, por të krahasohet me vlerë monetare, unë mendoj si vërtet shoqëni ato që e kom theksu, e kom ritheksu gjatë gjithë kohës. Në fakt ka edhe studime ku shoqënia sot vërtet jep shumë rëndësi aspektit monetar, vlerës materiale. Edhe në fakt unë gjatë gjithë kohës kam kritika për këtë mënyrë, këtë standard të pamjet jetës, sidomos prindrit të cilët në raporti me edukimin dhe vlerën që po i edukojnë fëmijën me vlerën mbi paran. Mendoj si këto e ka ndiku rrjetet sociale. Mendoj si jeta fake në rrjetet sociale ka bo që njerëzit vërtet mu përkushtu ma shumë. Problemi është se kjo ka pasoja tek individet dhe tek shoqënit, për shkak se aspekti emocional me kalimin e kohës, kur ti gjatë gjithë kohës synimi yt ose nevoja për aspektin financiar ose material e kitë domosdoshëm, përveç si krijon varësi. Problemi është teftoja e emocioneve. Po, zonja Syla, sa do të me marë parasysh, për shembull, Elle Ferguson, ajo ka pas mundësinë base me pas një qanë $23.000, për jo edhe me pas fëmijë, sepse nuk ka fëmijë. Ka thonë letë se s'ka fëmijë. Që to pikër është dhe? Unë mendoj. Veç për kish pas fëmijë, ajo s'kish thonë që ashtu. Se s'kish thonë që ashtu, Ardita? Po tash, po nisna prej vetës, unë kritik shë për fëmijët e mi. Pavarësisht që parja ka shumë rëndësi kushtet e mira, po me zgjedh mes këtyre dyja, nështë edhe nuk është disht më bu krahasimi mes financave dhe fëmijës, absolutisht. Po tash dikush e banë, unë personalisht çdo gjë kisha për fëmijët e mi edhe jetën temë. Nuk ka thënë bilet pak të 3 qanta, 23... Po fik, që 3 qanta. 3 qanta, $23.000 sa ke. Unë mendoj personalisht se kjo ka bo ma shumë për famë, për rrjetet sociale. Ma shumë ka bo humor, se nuk besoj që dhe kjo me thirë mendjes me krahasu një sen me fëmijë, me evlat. Thjesht, ato. Po tani, po është, mund është me nëzirë për shembull një paraleli kështu. Paka shumë, zonja Tifete dhe Jona përmendën, ka gratë të cilat vendosin mos me pas fëmijë. Por rrjedhimisht, ato vendosin mos me pas fëmijë për me pas para, kryesisht, sepse ju keni rastin diskutoni me zonja të tilla, apo vendosin mos me pas fëmijë për arsye tjera të cilat nuk kanë të bëjnë me para? Personalisht kom pas rast me qift i cili nuk do fëmijë, pa ma parasysh që është shumë i përgjegjshëm, arsyet janë përgjegjësia e madhe. Sot prindërit e ri vërtet kanë frikë nga përgjegjësia e madhe, edhe kujdesit që duhet ose përkushtimi që duhet të kemë për fëmijën. Prandaj mendoj si kjo është problemi kryesor. Më shumë i ka rëndësi komoditeti i jetës përditshme, se sa një obligim i cili përveç obligimit a i ka benefitet e veta, sidomos në aspektin emocional. Prandaj, kjo është problemi. Kjo deklarata nuk është rastisht.
edhe nëse marrim si shaka, edhe shakaja ka të bëj me ndjesit e individit. Prap nuk arsyetohet. Tash, nëse këto e bëjnë për vëmendje në rrjetet sociale, dhe arrin të marrin këtë vëmendje, ardit i bie që kanë influencë, dhe në fakt, ne edhe ashtu gjithë bota, pavarësisht disa vendeve të globit, kanë problem pra me shtimin e gjeneratave të reja. A të nxes më pas tek të rinjët që të mos bëjnë fëmijë? Se do dikin si shamë edhe ndikan, edhe pse tash gjeneratat e reja, mi pyet nga gjeneratat e reja, a kishit disht ma shumë një Louis Vuitton bizhuteri $23,000 prind nuk e di që a thojnë. Fëmijët kisha pas që me pyet. Do të shoh. Kjo është... Asë është këtë aspekt, në faqë... Çfarë do të kishit thënë fëmijët nëse pyeten? Ana dojnë edhe si mos nëse i pyetësh të tazëm në mund. Gjenerata e rinë është janë ma ndryshe. Ja nisim ju pengu. Që shpo ndëgjojnë ma ndryshe se na. Ta shqyqyrë dhe mjekësia që ka shku, për unë kom një dhe ka edhe opinion edhe në Kosovë edhe si të kitë farmi në Ballkanin Perëndimor se i ngrinë vezorët për një kohë të caktuar ose për karrierë çifti me marrëveshje apo Së është qifti, është qedje e saj, e ti po e saj në të rast. nëse është një qip bashkërtor, nuk gëzo me marrë... Ja, po do me thonë që ka qifte cilat e prolongojnë shtimin e familjes për me shtu pasurin. Kitë drejt. Edhe në këtë aspekt, dhe tash ka shku në mjekësia ashtë shumë përpara me që përdorët HIVF, për shembull edhe këtu në Kosovë po HIVF. Ja ke shumë e thjeshtë. Me që ju nuk keni fëmi, po ja o pëjpytjën shumë e thjeshtë kështu. A i kështë marrë 23 milion euro a prind? Valla edhe babën edhe nonën për një asë një shmim se kësha lonë, asë një. Se prind e mi kanë emisu shumë të one, po foli personalisht dhe jëmë minjëvës, edhe babës të ndjerë, edhe nënës të që e konë shpejt, mosh që 74 vjetë është me shëndosh mirë, dhe gjithmonë jem pranë prindve me asë një shmim, nuk e kom pasë oferta me dalë jashtë e jetë mazë, po ma mirë për rinë shpitem e familjen tem, se ata e sakrifiku shumë për mu dhe më nona një farfone, mi ja këthuj me nderë dhe më për kujdes për ta. Një ndjenjë natyrale kjo, shpreja e zonjës, apo një formë e re rafinuar me marketingu, duke marrë parasysh faktin se Elle Ferguson për herë parë mësova emrin edhe të bënëm edhe një blog për ta. A pëshe, ka bo fami që ta, edhe pse jo fam të mirë, se e kritikojnë shumë, fakt. Masë është... Ka plot individ që nuk ka rëndësi mënyra se sa e kritikojnë, për kundrazi, mjafton me konë qendër vëmendjes, ka mundësi që me konë një ndër ato. Problemi nuk është e individi pse ka postu. Nuk e dim qëfar personalitetin e saj, nuk e dim përvojat, s'ka të bëj me individin, ka të bëj me influencën edhe me mënyrën se si sot perceptohet fëmiu. Mos të neve edhe në vendin tonë kemi sot qifte të reja të cilët vërtet e kam probleme marrë vendim me pas fëmi. Unë mendoj pa tjetër përgjësia shumë e madhe, pa tjetër si edhe aspekti financiar ka arsyet e veta, nuk mendoj si neve jemi rritë ma mirë, por mendoj si kjo naturalisht po vjen si pasoj e rrjeteve sociale duke humbë vlerën e aspektit njerëzor, vlerën e individit, si që ke pyetja ama shumë kishë dash prindrit a një vlerë të caktuar. 23 milion kemë. Vetë marë të moshës. Ai gara. Pa tjetër, kjo vërtet për mendimin tim edhe punën që kam gjatë gjithë kohës me njerëzit, ju nuk e keni idenë se e frikshme është kjo trendi që njerëzit jenë fascionu edhe kanë kriju varësi. Aktivete, Amaler, një adresëm për njerëzit që përna shohen, se dhe me Nasim Radina i nëndodhe dhe dikujt për juve për i bën telefoni atje, mos i thyrni, se së mundër mu lejmru, e di që po i shirin në ekran, ardi jote. Garanti jam. Krejt ty që po thyrni në telefon, a ju ka ndodhë në erë me thyrë di në telefon, a i me ka në emision dhe mi lejmru, allo, ku je? Që sem në emision së tëpë, a pret me shpak. Kështë mos telefononi. Qka bëj njerëzit për vëmendje rrjetet sociale, artist? Qka shetit të zëmë Kosovë që Patë kësirë ditë sot dhe vesh për vëmendje pi bojnë gjanat, ta shjo krejt, se ka njerë dikush është i lindur në vetë me ranë sy që ashtë të për njës nga prej vete. Po, është që kjo kohë tash që njerëzit po bojnë qdo gja për mu dok ma ma pasur, bile ka hup njerëzi lëke, se gjithë qka u bo ma te për
financa. Osin në të tema tjera zojnë e ardisë, tani do të me përdorë tema tjera. Qa dush përdojë? Ja, me më pitu në këta së përgjish në... Po? Vesh përgjish du shlirë. Ja, bashkëdojë Se të. falë. Po dhe është një kohë tjetër që ko e pëlqyshme, po ndëstane jo dhe pëlqyshme, se gjithë shka u bo ma ti për... Nuk ka ma njërzilëk, që shtash ma herët. Gjithë shka me pare, bo. Ma shumë financat përshikohen, fatkeqësisht, kështu që... Personalitetin njerit ka hupë dhe me thonë. Do të me pas edhe sene tjera, se jënë sene që zgjatin për gjithmonë, një respekt, një... Fakt. Po, se financa. Për te asaj dhe që shiet në fakt. Por ne jemi mësot të zëmë që fëmijët bëjnë shere, budalakina, po e quaj kushtimisht, për shkak të vëmendjes. Dhe gjithmonë mendojmë që kjo puna e vëmendjes është me moshat e vogla, dikur njëri piqet, kënë që jo detyrimisht duhet ta fitosh vëmendjen duke u bërë palaqo, apo ngjajshëm. Në aspektin psikologjik, kur rritet njeri për mos më kërku këtë vëmendje? Apo varet për profesionit? Varet për individit, ka individ që nuk pjekën edhe në një mosh... Ose pjekën me vones. Këto jenë probleme kur... A pjekën me vones njerëzit? Ose ndoshta edhe nuk pjekën. Kjo krejt varet për i përvojës. Ndoshta pjekën e lu rolin që s'pjekën, edhe kështu në medalës. Nuk mendoj, për kundrazi. Allah, kjo besoj që ma shumë e ka pas për vëmendje se sa për... Po, ka shumë njerë që lujnë rolin e budalës e shumë zgjuh. Faktikisht, nuk dashta me zgjedhë që term, po mas e tharë dhe ardit në regullë. A ti fete? Nuk mendoj. Mendoj si njerëzit zakonisht kam pasiguri kur kanë nevojë të theksume për vëmendje. Mendoj si kam pas përvoja jo të mira, sidomos në fëmijërinë e tyre. Ajo çfarë është e rëndësishme, edhe pasi që veç po preket kjo nevoja shumë e madhe edhe rëndësia që po i kushtohet aspektit material. Kjo ka probleme shumë të mëdha, si te individi nesër te shoqënia, për shkak se ftohen emocionet. Empatia, nevoja me kushtu rëndësi tjetrit, nevoja për tjertë fillon e zbehet. Edhe që ka ndodhë, pa tjetër që kemi lidhje jo stabile, vlerësim të gabushëm për të tjerët, njëjtën kohë ndihemi bosh. Prandaj po them, duke mos u marrë me aspektin emocional, u mendoj si pa tjetër, sidomos në ditët e sotit, aspekti financiar është shumë i rëndësishëm. Dhe sa është i rëndësishëm? Atja mundësëm artistët le ta merë telefonin, po shko se kemi regjistorin e kemi... Sa është i... Aktiv, në shë. Dhe sa është realisht të zënja Sylla, sot nëse shojme përqindje, kështë mujtë me ndonë përqindje, sa e këshyrin ma shumë pjesën financiare prej pjesës empatike, emocionale e tjera. Nuk mundem se... Apo e që mdorë nga ndjenjat për financat? S'kam naj statistik, po studimet e fundit që e mbojun vendin tonë. Po. Po, o bësheja po Zë të fete veç pak. Zë qëre, zgjidhjet e martesave, këto shumë është e qartë. Edhe kjo në medalë, sa e mbo zgjidhjet e martesat gjatë vitit kaluar dhe sa e mbo kërnërzime dhe këto e ki një bazë në shqipte... Zgjidhjet martesave divorc. Po, gjithë martesave. Sa të arsyet e divorcit zakonisht, a jënë financiare dhe arsyet? Jo, do të kërën shumica edhe kam përmen edhe me Zojnë Ardit kujna ku në emisionet tjera, në studiet tjera, besoj që edhe vetë gjyqtare që ka landë nuk i saktën, nuk i qetë në gjykim, e zakonisht botë këptimet tjera andena këna, dijet për çka bëhet gjithë martesë, mënë më konë dhona në familje, mënë më konë qitë bashkëtore i ndojnë rrugët, mos respekti, komunikimi i dëbët jo, tash nëse njoni punësot tjetër vendë... Ja, na për folëm për çështjen financiare. Po financiare pa tjetër. Po, sa ka sot rëndësi? Jashtëzakonisht shumë. A hy njerëz në lidhje për çështje financiare? Koni, kjo është ndërlidhë në shumë... Po, more shumë, sidomos femrat, kjo është ndërlidhë në shumë me problemet të shëndetit mendor. Më falë, veç pak, zonja Sylla, këthejmë të kjo falënderit për interferencën. Kysh po thu? Po, sidomos femnat sot, si të shoj një me një kermat mirë, vrap me to, me marë, veç am këshyrë mirë. Do me thonë si të ashaj, s'ka lidhe nësaj djali ka pas gjomin mshel, nuk u popi. A i keqa, a i ki shkolla, s'ki shkolla, veç a i ki parët. Jo, që si forma tjera. Veç a i ki parët. Po të kalëzoj, me sytë mi kom pa femën tu jetë, keri për para, ka foli u hypën kerë. Apo kuptojnë, veç pëse ka pa kere... Që di që pas ka folë, ardit. Zakonisht ato për në stretë sociale, kësisht, do me thonë martohën për financa.
që zakonisht Jo mu rrit rrjetet bashkë. sociale e din kush është X, Y, s'po du me përna namna dhe mjafton të me dal Mirë, a di çka Ama në aspektin, sepse kjo punë, lidhja me dikën e ka çështjen shpirtërore, çështjen fizike, më falë veç pak. Dhe çysh ka mundësi mu anashkalu tërheqja ose mos tërheqja fizike emocionale kundrejt vlerës financiare. Kjo është ajo aftësia që po du me kuptu në aspektin psikologjik. Çysh mujnë me nal pjesën e preferencave të veta, sikur dritën, tap më Prandaj Kroni unë e thash, po kjo pastaj sjell pasoja psikologjike. Për shkak se neve jemi individ, kemi nevojë për emocione. Do me thonë, nëse neve i ngrim, kjo është thjesht një lloj ngrirje emocionale. Dhe çka ndodh neve ndihemi bosh. Me kalimin e kohës neve vetëm kemi me qenë, nuk ka me ai boshllëku që kemi me ndi, nuk ka mu kompenzu. Prandaj është shumë e dëmshme. Prandaj ndërlidhet aspekti financiar, nevoja për me qenë, me pas sa ma shumë, ndërlidhet me problemet e shëndetit mendor. Për shkak se përmbushje e shohin vetëm aspektin material. Në momentin që e arrin aspektin material, e shohin që nuk është përmbushje ajo. Prandaj është vërtet një problem shumë i madh. Vërtet, unë gjatë gjithë kohës e diskutoj, ndoshta pse gjatë gjithë kohës kam punë me njerëz, po edhe në studimet tash si po bëhen, jemi në një alarm sa i përket shëndetit mendor. Jo vetëm aspekti, kjo jeta si përfaqësore, që aspekti emocional sot as pak nuk shfrytëzohet, po përkundrazi janë edhe faktor tjerë. Po sidomos kjo, për shkak se neve në momentin që nuk komunikojmë emocionet tona, nuk zhvillojmë empatin, nuk zhvillojmë ndjesit, gjithë këto tjerat, ato pastaj çka ndodh ndrydhen. Dhe në një moment saktum, do shfaqen problemet saktume të shëndetit mendor, e të cilat neve i dim, me vetë lëndime, me statistika që janë të tmerrshme. Të ndodhë shumë stat. Në anë tjetër, unë dishtë të flasë për një fenomen tjetër ardit, në atë që të zëmë për relacionin prind-fëmi. Ka prind që të zëmë për shkak sidomos rrethanave, se ka kalu Kosova, si kanë pas kushtet në rinin e tyre. Dhe kur kanë më pas të ardhura, të njëjtën gjë mundohen të kompenzohen të fëmijët. Dhe natyrisht që di, mas gjithë është e garantuar për jetë, as pasuria, shëndetje, shumë gjërat e tjera, dhe fëmijët, sikur një ditë ta humbin atë pasuri, nuk do din të operojnë. Dhe si e shet ti këtë nevojën e prindve për me kompenzu qatë vakumin financiar të fëmijët, në matjë në mosha shumë të hershme, kur ata dhe nuk di me vlerësu para si të tillë. Do të me punu shumë e fëmijë për edukimin e tyre, edhe mendoj se kjo ju ndihmon shumë, për mos me ndodhë në shta që ato gjana. Derisa ti e bën pasurinë edhe nuk e mëson edhe fëmijën tanë që do të vetë, do shta nuk ki nevoj mi tregu sa i ki ti, po ata me shti me punu, apo me marrë rogë, normal. Me mësu prej i vogël kërë fëmija, qysh do të me punu vetë, qysh me eduku thjesht fëmijën. Dhe besoj që së ndodhë, a nëse ndodhë që ajo është te për e randë. E vërtet. Shumë e randë. Unë mendoj që tash kjo që e thave të është një sfit pak më vete, se këto një gjeneratë e rejtë, tash që pëllën gjenerata zë, dhe këto po kanë në shumë një jetë frenume, nuk po shofin është me nxest, është natë vetë me arrit të aj qëllime ata që e kanë qitë në mendja dhe me shku matutje. Edhe fatmirësisht po ka familje që financojnë, po japin veturat mira, para dhe nuk pe kontrollon fëmijë. Edukan, po dhe? Po thjesht, pi del jashtë dorë në zhargon popullor dhe kër pi vjen kushtimisht, lartë shumë do një pasojnë shpit në një dhunë, atë qabo, kur të thirë policia, diçka që ka ndodhë me thatë, diçka tek që atëherë, ju bjen mas, pse ka investu në fëmijën e ti ka shumë, apo e ka pas fëmija vendin në universitet, apo të po, më thuja që po thojnë është i biri filonit, i biri filonës e të jë, dhe... Ma mirë një shkollë të mirë me pagu se një vetur të mirë, apo kuptanë? One për vete, për në shumë vete karierë. Base, jo në base, po ideja është nësë është që ajo kulturë këtu të na, për shaun. Mja pagu një shkollë të mirë, apo një makinë të mirë. One për vete kom investu shumë edhe gjdo për një konferencë të anë, kështë nëlla, parë në fundit e japi për me marrë një pjesë marrë një konferencë jashtë, kë është e njoftën, internacionalit, dhe mendoj që kjo generatë, që tash për moment zotë ekran, besoj që është te për eronë situata për familjarë. Dhe po këthejna dhe njerë, jena krejt në fund këti blogë, për shkojmë ka fundin, fakt, ashtë të kriminalizu të ardhmën tonë dhe shoqërinë e Kosovës
që kjo uni për paroj, cili shprehet në Instagram, në rrjetet sociale në përgjithësi, në këngëte, edhe një sen që pëmbot për shtypje, sot para është vlera, po jo dhe rruga si ka rritë të paraja. Nuk e di ka njerë që në problematik në base nashta hipotetikisht e kanë thy një bank, edhe qyteti jonë e din që kanë ndodhë një krimi til, edhe krej thonë, ku po i zoti filani bo një pare. Kërkush nuk e gjykon për formën, se qysha i person ka bu pare, si kur e legjitimojnë plaqkën, hajninën, zëshka tjetër, në kuadrë të vlerës monetare. Kjo është kroni ajo që farë thash. Nevoja dhe varësia për me u duk, me u validu nga të tjerët. Kjo është problem shumë i madhë, për shkak se tregova, kjo ka me pas pasoja jashtëzakonisht të mëdha në shëndetin mendor. Së pari humbim vlerat, si që the, do me thonë, nuk ka, edhe pse është një bandit të azem, a i ka vlerë vetëm për shkak se ka para. Që do të thotë, mënyra se qëfar individi është, mënyra se si funksionon, për pregaditja e ti nuk ka rëndësi. Që do të thotë, automatikisht edhe antivlera kthehet në vlerë për shkak të pasurisë së tij. Prandaj neve jemi jo vetëm tek ne, nuk po flas. Përkundrazi unë mendoj si tek ne nuk është në nivelin sa është në vende tjera. Edhe krejt kjo si pasojë e rrjeteve sociale, edhe ajo nevoja mu duke që s'ka për fakt. Nuk është e shfaqën kjo sa në vende tjera, sepse për shumë menoj që në Kosovë është ma shfaqën, kjo dukuri se sa në vende tjera. Për shembull, një vajzë e re në Kosovë, kjo mendimi jam, më kanë edhe gabim, po në bazë të eksperiencës personaliti, ma let bisedëm për çështje monetare me një grua të Kosovës, se sa me një grua e cila nuk është e vendit tonë. Mbase kjo ka të bëjë edhe me çdo që po thuti, sepse shoqënia jonë është e koncentruar rreth vlerës monetare. Për shembull, nuk e ma shpesh më vesin, edhe kam kontakt ma shpesh, po për shembull, në qoftë se kam një zoj nga Kosova dhe një nga Amerika, shumë ma vështirë ka qenë me folë për çështje monetare me zonjën e cila nuk jeton në Kosovë, se sa me zonjën e cila vjen nga vendi ku vije dhënë, edhe fatkeqësisht çat njëjtër shprehje kam dhënë, edhe ne foli për para, se nuk jam ndryshës se që kjo shoqënia, ne jam produkt i sajna. Kjo ka të bëjë me edukimin. Për shumë, në asnjë vend botës nuk vetës sa e ki rogën. Kështu që, kjo është diçka tjetër. Masane, aspektin financiar të neve e dim si kemi vështirësi shumë të mëdhaja dhe prandaj e diskutojmë. Por, prap mendoj, si në krahasim me vendet tjera, akoma jemi jo në atë nivelin se në vendet tjera. Për shkak se në vendet tjera, edhe si shoqëni, pa ma parasysh arritjet që kanë, aspektin emocional jënë më të pandjeshëm. Kanë më pak empati. Ndërsa shoqënia jonë, duke qenë që është një shoqëni në fakt e vogël, përveç asaj ato çfarë kemi përjetu dhe kultura jonë me qëndru bashk, akoma nuk i ka zme komplet ai nevojën për njëri tjetrin. Kjo, si po thu diskutimi, vetë fakti si na diskutojmë lirshë me njëri tjetrit, tregon si akoma ka një farloj nevoje mu socializu njëri me tjetrin. Mënyra se si diskutojmë, mënyra se si kemi nevoj njëni për tjetrin, ndërsa në vendet tjera nuk ka. Dhe që është ideja, zonja Sylla, sepse nuk është krejt nevoja jem kundrejt te financiare, ose jotja kundrejt meje, besoj që bota jonë ka ma shumë ngjyra. Dhe ideja jonë është pse na fokusohemi me një detaj që në parat, për deri sa ka edhe sa në tjera cilat e mbushin jetën. E vetë një rrugë, problemi kryesor në vendin tonë. O lagë. Jo, kroni, për shkak se problemi kryesor në vendin tonë tani. Okej. Kjo është shumë e rëndësishme. Neve kemi tritë sot... Pra, ti po do me thonë që kush folë për pare, s'ka pare. Jo s'ka pare, po është këgja problemi madhë në vendin tonë. Po jo që tek neve njerëzit vlerësojnë ma shumë pare se në vendet tjera. Për kundrazi, mendoj, duke marrë parasysh edhe natyren e të tjerve. Pikërisht e këto për thomë, në përmenoj që në vendet tjera vlerësojnë ma shumë njeriun. Dhe ata që ofrën njeriun. Jo, Kosovë vlerësojnë ma shumë parën. Parën edhe... Mire, hupa debatin. E hupa debatin. Falinderit shumë jeton, falinderit shumë aktivitete që ishtë sot në program. Kratësi për herë. Jo, una du të mendoj, jo, nuk e mendova në këtë aspekt. Jo, nuk jemi neve vendi që e vlerësojmë ma shumë paran.
A marë parasysh si flasim. Jo, ne menova pikërisht kundër të na asaj. Jo, neve kemi kontakt Do të për kishë qatë dalë për arsye. protesta kur është ngritë çmimi i energjisë elektrike. Prandaj, kështu që jo. Jo, nuk na është- kena kompleks se thojnë, na kena pare me pagu rrymën, s'kena nevojë me dalë në Tjesia protesta. inferioritetit. Kompleksin banë Po edhe ju të nuk shtëpia. mendoj, vendet tjera mendoj si akoma ma e theksume është. Faleminderit shumë edhe një herë që ishte sot këto. Jo, në anglisë është ashtu. E bëjmë një debat për të herën tjetër. Ja, Futemi tani me aktivite.